Mendon që zoti Berisha pas zgjedhjeve duhet të rishikoj pozicionin e tij apo duhet bëjë një hap pas siç pretendon pjesa më e madhe edhe sipas statutit që ai ka miratuar. Si shikon PD-n në këtë situatë kur pretendohet që të largohet leadershipi aktual, e shohin si pengesë leadershipin aktual dhe ato që ka treguar votat e Ali Mehmetit dhe Jorita Tabakut shihen si dy situata ose dy realitete të ndryshme ku shqiptarët kishin një leadership, por kishin edhe njerëz të moderuar. Çfarë duhet ndodhë në këtë situatë? Unë mendoj që kjo ikja, largimi, dorëheqja e zotit Berisha duhet negociuar me zotin Berisha. Zoti Berisha tregoi që është një njeri që merr 500.000 vota edhe kur nuk e ka siglën e Partisë Demokratike, por është fuqi. Kjo dhe duhet negociuar me të. E pa mjaftueshme apo jo, është një fuqi që ka në dorë 500.000 vota që ka shumicën, me atë duhet negociuar. Pjesa tjetër, a duhet iki apo duhet ri, është një vendim që e bëjnë llogari pastaj qytetarë shqiptarë. Unë flas në optikën tënde sa e di vetë se çfarë do bëj. Jo, unë di që unë si komentator politik them që nuk ka asnjë shans të rrëzohet apo të ketë një rotacion politik pa një forcë politike të fuqishme në kuptimin e votave dhe mbështetjes qytetare. Berisha sot mirë apo keq është njeriu që ka 500.000 vota të tija personale. Pra e pam jashtë PD-s, brenda PD-s, Berisha i ka 500.000 vota. Me të duhet negociuar.